Poate? Po që se vërtet, pavarësisht a ishin ajo të pritshme, ajo që duhet të them dhe pranuar është se ishte një lajm i keq dhe ishte një lajm që nuk është pritur, besoj mirë nga askush. Një lajm që na jep alarm që duhet të bëra angazhime të përbashkëta për ta ndryshuar gjendjen. Konsideroj se testi PISA është vetëm një mekanizëm, është vetëm një element që sfidohen nxënësit jo vetëm të Kosovës. Unë jam i sigurt se arsimi nuk e kemi aq dobët sa jemi prezentuar në këtë test, por edhe dje në media të nderuara, edhe përmes kësaj medie të nderuar, i bëja apel ministres Nagovci që t'i lejë natët nga greva, që t'i thrasë të gjitha palët që janë të ndërlidhura me arsim, duke në radhë të parë Akademinë e Shkencave dhe Arteve, pastaj Zvoshkun, përfaqësues të Këshillit Prindëve, ekspertë mirëfillt të arsimit, ekspertë që janë në vetë moshtin, pastaj profesorët e nderuar nga fakultetet, e ulim i bashkë dhe të analizojmë një për një të gjitha që ishit në arsim, nga se ky arsimi i Kosovës ka kaluar vitet vështira në vitet 90-ta dhe në pas luft kishim probleme me një riorganizim, e aq më kesh janë bërë shumë eksperimente në arsimin e Kosovës, duke munduar individe, institucione që të venë në jetë projekte të caktuara, kurikula të caktuara të vendeve shumë të zhvilluara. Pra duhet të analizojmë një për një situatën, mos të bëjmë me gisht nga njëri tjetri, mos të vazhdojmë me përplasje e fyrje, sepse po vazhduam si hera tjera një javë me zhurma, me përplasje, me duke bërë gisht, duke munduar ta lëm vetëm një fajtor, do ta kemi pisën e radhës, po kështu kesh. Pra, në emër të zbashkut, Elus, që ministër Nagovci, ti takoj dhe ti bëj bashkë të gjithë ata që janë të ndërlidhur me arsim, e nga ana tjetër i drejtohem dhe kryeministit Kurti, që fjalët e mëdha ti kthej në vepra, që shkollat që të ndaj buxhet shtesë, që shkollat ti kemi të shekullit 21, sepse dorën e zemër, pa dashur ti mbroj kolegët e mi, ata janë angazhuar dhe po angazhohen, por nuk është kohë kur duhet zhvilluar bisedën edhe betejën për dije me shkollë se shpuza e me libra që mezi u i kompletuan nxënësit për 2 muaj me radhë ishin në pritje dhe mezi i kemi nxënësit me tekste shkollore të Do kompletuara. flasim Pra edhe më duhet detajisht, po, më pas zotëria Shora, edhe për këtë formën e mësimit që vjen të jetë në Kosovë. Thatë më herët që sipas jush nuk e kemi aq keq si Kosovë arsimin, siç kemi dalë në PISA. Kanë gabuar ata që na kanë testuar, na kanë vlerësuar, apo si po e mendoni këtë? Jo, testi PISA është test që nuk mund të vë pikpyetje askush se është test ndërkombëtar, por unë po them mbase nxënësit tonë nuk po din të gjenden ashtu si duhet gjatë testit dhe mbase kam një dyshim që mund të mos jetë i bazuar dhe shkencëtarisht i vërtetuar, kam bindjen se kurikuli që e kemi pra plan programi dhe tekstet shkollore nuk korespondojnë me njëri tjetrin dhe kam bindjen se edhe përkundër angazhimit maksimal të një pjesë të madhe të mësimdhënësve, nuk po them të gjithë, mund të ketë edhe mësimdhënës që nuk po e kryjnë detyrën në nivelin më të lartë, po ata besoj janë të pak, por mësimdhënësit janë duke u angazhuar maksimalisht, por mbase edhe